Territori shqiptar për datën 24 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme duke sjellë mot me reshje shiu në shumicën e vendit. Paraditja do të karakterizohet nga reshje shiu të herë pas hershme ndërsa pasditja do të sjellë reshje më të dendura sidomos në zonat qendrore dhe jugore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 3 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 14 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe bregdetare. Gjatë ditës nuk priten intervale me diell për shkak të vranësirave të dendura. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi juglindor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 24 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Tiranë më 24 dhjetor do të jetë rreth orës 6:58 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16:23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 8 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 7 deri në 12 gradë Celsius. Peshkopi, 6 deri në 10 gradë Celsius. Tiranë, 11 deri në 14 gradë Celsius. Durrës, 10 deri në 14 gradë Celsius. Kavajë, 9 deri në 13 gradë Celsius. Elbasan, 10 deri në 14 gradë Celsius. Berat, 9 deri në 13 gradë Celsius. Korçë, 3 deri në 6 gradë Celsius. Vlorë, 11 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër, 8 deri në 11 gradë Celsius. Sarandë, 10 deri në 14 gradë Celsius.